Kanë qenë përgatitjet intensive, pothuajse të përditshme me presorin edhe çunat, duke stërvit në maksimum për dhënë më të mirën për kampionatin që është në vijim. Rivaliteti është shumë I fortë, përsa I përket si dhe peshave të rënda që jam unë, por shpresojmë shumë, përsa sepse I kena jena stërvit, do më dhënë për të arrit një rezultat, se jo në I medalje për ekipin, edhe vetë.